Potencial e o inimado, fat que existe no paralisante. Ndaj dhe koha kur jemi mbledhur për të përkujtuar 10 vjetorin e Albanian American Development Foundation është domethënëse. Frymëzuese janë sukseset e kësaj familje të madhe. Në këtë udhkryq ku ndodhemi sot, ne na duhet zgjedhim cilën rrugë do të marrim. Do të zgjedhim rrugën e lirisë, transparencës, llogaridhënies dhe zhvillimit, apo do të vazhdojmë të ngecim në rrugën e tanishme me marshin një ndjetër. Zonja dhe zotëri, miq të dashur, nuk kemi zgjedhje tjetër përveç se të marrim rrugën e parë, rrugën e zhvillimit. Dhe për ta bërë këtë të mundur, na duhet jo vetëm të punojmë ngushtësisht me ju, me miqtë dhe partnerët tan euroatlantik, por të vëmë në jetë reforma dhe ndryshime të mëdha. Na duhet ta pastrojmë Shqipërinë. Na duhet marrim vendimet tona të përgjegjshme si lider për të respektuar bazat dhe parimet e demokracisë së vërtet perëndimore. Nuk mund të lejojmë më korrupsionin të zërë frymën qytetarëve tanë. Nuk mund të lejojmë më qeverisin e mbyllur, ineficiente dhe inefektive të bëhet pengesë për jetën e përditshme dhe të ardhmen e shqiptarëve. Ju bëj thirrje miqve tanë këtë sallë dhe kudo, le të punojmë për Shqipërinë. Le të punojmë së bashku për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për fëmijët tanë. Një të ardhme të hapjes dhe transparencës. Një të ardhme ku ato vlera të shenjta, të mishruara në kushtetutën amerikane të bëjmë pjesë e jetës tonë të përditshme. Që të kemi një qeveri me të vërtet të njerëzve nga njerëzit dhe që punon ditë e natë për njerëzit. Unë kam besim se kjo e ardhme është shumë e afërt, sepse besoj tek Shqipëria. Ju faleminderit për miqësinë dhe ndihmën tuaj të pakursyer në gjithë këto vite dhe dekada, dhe faleminderit që keni zgjedhur të jeni krahun ton në këtë rrugtim për ta çuar vendin ton dhe fëmijët tan drejt zhvillimit dhe mirëqenies. Urime dhe gëzuar. Faleminderit zoti Basha, dhe tashmë kemi arritur në momentin më të rëndësishëm të mbrëmjes. Personi që sjell këtë surprizë, zonja Leila Moses Wants, ndoshta nuk flet shumë, por me punën dhe përkushtimin e saj, ajo është një nga bashkëpunëtoret dhe partneret më të fuqishme të zhvillimit të Shqipërisë dhe aktivitetit fondacionit. Zonja Leila ka një eksperiencë të gjatë diplomatike dhe ka ardhur sot si e ngarkuara nga ambasada amerikane. Mrs. Leila Wants, the floor is yours.